Organizata kulturore humanitare Merhamet në bashkëpunim me Tikan e Turqisë dhuruan mjete dezinfektuese si dhe termometer për matjen e temperaturës për shkollat filore të qytetit të Kumanovës, edhe atë në shkollën filore Bajram Shabani në infrashrit Toli Zordumis, si dhe në Likov në shkollën filore Dituria. Mjetet i dorëzuan përfaqësuesit të organizatës kulturore humanitare Merhamet dhe shoqatës arsimtareve shqiptar në infrashri. Uroj që këta dezinfektues dhe këta mjete për të mbatë temperaturën, uroj që të jenë të dobishme për nxënësit dhe uroj që kjo pandemi të largohet më së shpejti nga mesi jonë dhe shoqëria jonë. Besoj se sa do pak që janë këto ndihma, do të kontribuojnë në mirëvaqën e mbajtjes së higjienës dhe do të bëjnë kontrollimin e nxënësve në shkollat të cilët e vijojnë mësimin nga klasa e parë deri në të tretën. Edhe Tikën, bashkëpunim me shoqatën Merhamet, e gjetën të rrugës që edhe në këtë situatë vështira për shkollën tonë dhe për këtë shoqërinë, këtu rreth neve që të na dalin ndihmë sa do pak me mjete dezinfektuese. Do të jemi gjithmonë mirënjohës për kontributin që ka kanë dhënë Tika edhe më herët, po edhe gjithë kësaj kohë. Nga kjo organizatë për programin ton deklaruan se me këtë aksion për parandalimin e virusit korona, do të vazhdojnë edhe në shkollat e qyteteve tjera të Republikës së Maqedonisë së Veriut.